Qëlloi vetë sa për ta hequr topin nga duart pasi po zhvilloi sekundat e fundit të ndeshjes. E më pas Leonora Demaj vrapoi drejt bashkëlojtarëve të saj për ta vestuar fitoren e Kosovës ndaj përfaqësuesës së Izraelit me rezultat 32-25. Demajt që i shkoi huq gjuajtja e fundit gjatë luajtjes ishte hendbollistja më e mirë në parket, duke inspiruar bashkëlojtarët e saj me 16 gola të shënuara. E pas ndeshjes tregoi se si është luash për ngjyrat e shtetit tënd. Është hera parë për mu, në përfaqësues, kom po shef me jep një përshtypje sa më të mirë e me fitu këto dy lojë. Jam shumë e kënaqshme me qikat, me portierët, me trenerat, me krejt, e kem jep maksimumin e ka qenë ballë për dy fitore. Fitore nda Izraelit e bën përfaqësuesin kosovare pjesë të 28 shteteve që kanë kaluar fazën para kualifikuese. E kjo është hera parë që Kosova kalon këtë fazë, duke u bërë pretendente për kualifikime në kampionatin Evropian France 2018. E ky fakt e ka gëzuar shumë selektorin Florent Beqiri. Një prej ditëve më të gëzueshme në karrierën time si trener, edhe jam me të vërtet shumë emocione, pikrisht në këtë moment. Çka them, do të më falenderoj vajzave që me të vërtet e kanë dhënë atomin e fundit. Faza para kualifikuese për Evropianin France 2018 u zhvillua në Prishtinë. Kosova shënoi dy fitore në këtë fazë duke siguruar kalimin në fazën tjetër. E në grupin e 7 ku bën pjesë tani, përfaqësuesja e jon do të përballet me Holandën, Bielorusinë dhe Hungarinë për ta siguruar një biletë për në Francë. Ndeshjet kualifikuese nisin në muajin shtator të këtij viti.